Kjo është hera e parë që këmba e këtyre vajzave shkel në aeroplan. Kjo është hera e parë që ato e shikojnë qiellin nga lart dhe shijojnë ndjenjen e të qenit me kilometra larg tokës. Ky udhëtim nisi me shumë emocione, shumë dridhje zemrash e shumë fantazi, për ta parë dhe prekur atë për të cilën kishin lexuar e mësuar ditë e natë, Evropën. Pesë fituesit e kuizit Evropa 2012 nga shkolla fillore Thimimit Konga Gjilani ka nisur me 5 prill rrugtimin drejt Evropës. Falë shpërblimit të zyres e bashkimit Evropian në Kosovë, Deltina, Ermira, Nita, Dorontina dhe Erblina për herë të parë vizituan Slovenin, Gjermanin, Francën, Belgjikan dhe Italin dhe vendin e ëndrave fëmijërore, Parkun Disney. Dalesa e parë ishte Ljubljana. Arkitektura e vjetër e këtij qyteti ishte gjëja e parë që i habiti të pesë vajzat. Përmes Ciceronit ato kuptuan shumë çka nga historia e këtij qyteti, kuptuan domethënien e monumenteve, historitë e ndërtimit të shtetit, por edhe historitë romantike, për të cilat kanë folur romancierët. Nuk mungoi as vëmendja ndaj institucioneve fetare. Vajzat vizituan një nga kishat më kryesore të Ljubljanës dhe mësuan për historinë e saj. Pas fushimit të drekës në një nga restorantet më të bukura në kështjellën magjepsëse të qytetit, fituesit e kuizit Ljubljanën e panë edhe nga lart. Ngjitja në kështjellën më të madhe në këtë vend u mundësoi vajzave një panoramë të shkëlqyer të qytetit. Objekte dukeshin si miniaturë dhe pama nga kështjella ngjante me një pikturë. Këto ishin përjetimet e para të vajzave. Para mena sa në altjena. Faktikisht të dy ditë kanë qenë diçka të mrekullueshme, edhe mendoj se pjesa më interesante ka qenë fluturimi me aeroplan, për arsye se ka qenë hera ime e parë që fluturoj me aeroplan. Tjema si erdhëm, du më thonë hotel, ma si u vendosëm, dollëm pak një shtitje në qytetin e vjetër Ljubljanës, edhe mësum shumë histori interesante, njëra për ty në ke edhe për Francë Presher, një shkriptari ma i njohur, sa tu jeti të kenë zemër Ljubljanës, edhe ke histori shumë e bukur edhe romantike, pasi ajë du më thonë ka qenë i dashuru me një vajzë, mirë pa jo ka qenë, du më thonë një shkollë që më thonë aristokraci ka, marë pjesë, dërsa kë ka qenë i varëvër edhe dëshuria e tyre ka qenë e pamundur edhe satujat e tyre kanë shumë interesant për balë njën i tjetrit. Diçka që më ka tërhejt shumë e mendjëm këtu në Sloveni Ljubljanës, se është një qytet dhe me thënë në një arkitektur të vjetër dhe i gjithë qytet e arkitektura është bazuar në bëjt dhe Jozhe Pleçnikut, a është një arkitekt i vjetër dhe të njerëzit janë dhe me thënë shumë modern, për arkitektura është e vjetër, është diçka që më kalon shumë për shtypje dhe dhe me thënë i gjithë qyteti është mëritur në bëjt dhe Jozhe Pleçnikut. Befasuese për Erblinën, Nitën, Dorontinën, Deltinën e Ermirën, ishte takimi me përfaqësuesin special të Bashkimit Evropian për Kosovën, Samuel Zhbogar. Pas një shëtitje në sheshin e bukur të qytetit, ku mësoj nga vajzat për udhëtimin dhe përjetimet e tyre në aeroplan e në Sloveni, a i ftoj ato për të ngrën akullorët më të mira në Sloveni. Samuel Zhbogar bisedoj me to për kuizin, shkollën, familjen e gjërat të tjera. Është takimi jonë që kemi bo me zotrin Zhbogar dhe jemi ndoha shumë të knaqura edhe ajna ka ftu për me hongër akulloret, cilat thot se janë akulloret matë mira për aktu në Sloveni. Dhe besoj se ndoha i knaqur për njive, një mëndi shumë mirë edhe ka të regu gjithë shka, ka të regu rrëth familjës, ka të regu rrëth punës. Dita nuk përfondoj me kaq. Matej vajzat realizuan një vizit në shkollën fillore Ledina, një nga shkollat më të njohura në këtë qytet, ku nxënësit kishin përgatitur befasi, me thyre edhe kuizi për Kosovën. Ishte tisna
down from there. Welcome in Germany! Në ditën e dytë të udhëtimit, fituesit vizituan edhe Frankfurtin e Gjermanisë, ku arritën aty me udhëtim përmes aeroplanit nga Ljubljana në Frankfurt. Për herë të parë ato hipën në tramvaj, transporti publik shumë i përdorur në vendet europiane. Pas një shëtitje ku pam pjesët më të bukura të qytetit, u drejtuan në parkun zoologjik. Në këtë park, ku mbase duhen ditë të tëra për ta vizituar të gjithin, ato pan kafshët që më parë kishin parë vetëm në programe televizive. Pan nga afër luanin, tigrin, hipopotamin, gjirafën, krokodilin e shumë kafsh, zvaranike, insekte të ndryshme. Këtu kemi parë shumë kafsh, të cilat i kemi parë vetëm në televizion. Disa prej tyre janë edhe tigri, luani, hipopotami, apo edhe kafsh të tjera shumë të ndryshme. Cila ka qenë kafsha më e pëlqyer? Kafsha më e pëlqyer ka qenë luane, pasi që ka qenë një kafsh mjaft e madhe dhe që nuk e kemi parë më. Pas kofshit zoologjik, vizituan edhe pjesën e vjetër të Frankfurtit, e cila ishte pjesa më e vizituar nga turistët. Dhe sigurisht që nuk mund të lihet Frankfurti pa e parë nga afër edhe Bankën Qendrore Evropiane, e cila identifikohet lehtë përmes shenjës së stërmadhe të euros. Kjo është një nga bankat qendrore më të rëndësishme në botë, përgjegjëse për politikat monetare për vendet anëtare të eurozonës. Për të, fituesit kishin mësuar edhe në përgatitjet për kuizin. Në mëngjesin e hershëm, lan Frankfurtin. Fituesit e kuizit Evropa 2012 pas Slovenisë dhe Gjermanisë vazhduan udhëtimin e tyre drejt Francës. Për herë të parë ato hipën edhe në trenat e shpejta, një ura si TGV, mjete transporti shumë të shpejta e që në Europë përdoren prej shumë kohësh. Destinacioni ishte qyteti mrekullive dhe bukurive të ralla, e që edhe për vajzat ishte një nga më të preferuarit, Parisi. Këtë qytet ato e kishin imagjinuar dhjetra e dhjetra herë, por kjo vizit ishte një nga ngjarjet më të rëndësishme të jetës së tyre. Për to, Parisi ishte shumë më i mirë se sa i kishin menduar. Për dy ditë, pesë nxënësit e shkollës Thimi Mitko nga Gjilani shijuan magjinë e këtij qyteti, pjesët më të bukura. Askush nuk mund ta mohoj tërheqjen magjike që ky qytet madhështor ushtron mbi mendjen dhe zemrën e çdo njeriu. Secila nga këto nxënëse ka ndruar të shëtis në për rrugët Buz Senës, apo në rrugët me kaldërmët të qytetit të vjetër, plot histori dhe poezi. Vajzat pan edhe Muzeun e Luvrit, njohur ndryshe si shtëpia e Mona Lizas, muzeu më i vizituar në të gjithë botën. Katedralin e Notre Dame-it e Harkun e Triumfit, të ndërtuar për ata persona që lanë jetën për të mbrojtur Francën në kohën e Napoleonit. Ajo se çfarë bëri zemrat e tyre të rrahin shumë shpejt ishte Kulla e Eiffelit. Simboli i këtij vendi, një nga ikonat më të bukura të botës. Deux amoureux tout étourdis par la longue nuit.
Et de l'étoile à la Concorde, un orchestre a mis le corps. Tous les oiseaux du point du jour chantent. Ajo se çfarë e identifikon Parizin është kjo kullë mbrapa nesh, pra kulla e Eiffelit. Është një nga ëndrat e gjithë këtyre 5 vajzave për ta parë këtë kullë më nga afër. Ato kishin në atë moment shumë emocione. Mund ta përshkruajmë tani. Cila ishte ajo ndjesia kryesore që pate kur e pave afër kullën e Eiffelit? Sepse ishte krejt ndryshe nga se e kemi parë në televizion ose nga fotografit, dhe dukej shumë ndryshe dhe hera parë normal që ka ardhë dyqysh shumë interesant dhe ka pas një emocion të veçantë. Për mu ka një emocion shumë i papërshkrueshëm, fillimisht kulla ka shumë gjigande, absolutisht ka ndryshe prej televizionit edhe është ndjenjë që s'mundesh definitivisht me përshkru. Për mua ishte aq ndryshe sa që ne të gjithë bëm kështu, se ka ndryshe nga ajo që e kemi parë në televizor. Për mua kjo ka një ndjesim mjaft të veçantë për arsye se është hera e parë që vizitojmë kullën e Eiffelit, për një atraksionet më të famshme botërore dhe simbolin e Francës. Është një emision i papërshkrueshëm, shumë e madhe se që kemi pa në televizor dhe ndjehem shumë mirë që kemi pa shumë afër. Siç thanë edhe vajzat e tjera, edhe për mua ka qenë një ndjesi shumë e veçantë, pasi që e kemi parë një kullë aq të madhe, e cila nuk mund të përshkruhet se sa e madhe është, dhe as ndjenja e saj që ta shohim nuk mund të përshkruhet. Ju keni parë edhe monumentet e tjera, pjesë të tjera të qytetit të Parizit, të cilin e keni parë në televizion, por keni thënë se duket krejt ndryshe kur ishin live. Cilat janë gjërat tjera përveç kullës së Eiffelit që ju kanë emocionuar? Dhe gjithë qyteti, po ashtu edhe Arku i Triumfit, Shams Elis, gjitha shumë mirë, këtë ndryshe. Pa që të shdukur më interesant përveç kullës? Më interesant ja ke edhe muzeu i Luvrit, edhe më shumë diqka që shumë interesant, a i kështë 666 gjama ose gjitare që me thonë, dhe kjo është shumë i madhë dhe shumë interesant me po live. Qëfar ishte interesante për ty? Mua personalisht, për mua ishte shumë interesante dhe metrët në për qytet ishën shumë të shpejta. Në një gotë se së më rëzuam dhe gjithë monumentet tjera ishën shumë dhe qanda për njëme. Për mua gjitha që ka pas Parisi kanë qenë shumë emocionuese, pra rësysë është i raport që vinë Paris, gjithë qka Muzeu Luvrit, Shanzelis, Arku i Triumfit, Kulla i Eiffelit, metrot, gjithë qka që karakterizon Parisi kanë qenë fantastike. Edhe për mua, po ashtu përveç kullës e Eiffelit, i gjithë qyteti ka qenë i magjeshëm, me një fjallë. Por të vizitosh Parisin për mes anijes, ishte një nga knasit të mëdha që të ofronë kjo kryeqendër e mrekullive. Edhe vajzat patën mundësi ta përjetojnë këtë emocion ku gjatë shëtitjes me anije, ato panë qendrat kryesore të qytetit. Pas dy ditësh kënaqësie në Paris, qyteti radhës ishte Brukseli, shtëpia e bashkimit evropian. Kjo ditë ishte më ndryshe nga të tjerat. Në Bruksel gjithçka ishte më serioze. Fokusi kryesor ishte vizita në institucionet e bashkimit evropian. Përfaqësues të Komisionit Evropian dhe të Parlamentit Evropian pritën në një takim 5 vajzat ku ato u informuan për funksionimin e këtyre institucioneve. Ato u interesuan për integrimin e Kosovës në bashkimin Evropian, për liberalizimin e vizave dhe çështjet e tjera që kanë të bëjnë me Kosovën. Përfaqësuesit e Parlamentit Evropian i njoftuan ato me hapat që duhet i bëjë Kosova për integrimin në BE. Ato u takuan edhe me Jonathan Hill nga Komisioni Evropian, i cili bisedoi me to për punën që bën ai, për kuizin Evropa, në të cilin ato duren fituese dhe për Kosovën. Moti me shi ndikoi që Brukseli të mbetet një pjesë enigme, sepse nuk u vizitua atë sa do të dëshironin. Sërish një udhëtim me tren të shpejt, drejt një destinacioni që për fëmijët është vendi më i bukur në botë.
I gjithë udhëtimi dhe vizitat për herë të parë në vendet evropiane për ato ishte shumë breslenës, por ajo se çfarë emocionoi më shumë ato ishte parku Disney. Disneyland është i njohur për lojrat e shumta, për animacione dhe për praninë e personazheve më të famshëm të filmave për fëmijë. Dhe pjesët më të bukura të këtij parku, ato i shijuan për dy ditë radhazi. Pjesa që mua më kalem për shikim më shumë ka qenë Ania me piratëve, ku ka qenë shumë preslënse dhe frikësuese, shpejtësia saj edhe kur ka shku në anë të pjedet dhe njerëzit në përbugja të kukullat të cëtë kanë frikësuar. Për mua ka qenë pjesa më e pëlqyer, ka qenë ajo pjesa me Anien, e cila ecte në formë harko dhe kishte një shpejtësi të paparë, e cila dukej sikur se je duke fluturuar. Ka qenë shumë emocionante. Pjesa më e bukur për mu ka qenë në aventura e parë në Euro Disney, ke raketa, e cila lëviste shumë shpejt edhe ke pak e sfrikën të dhemë përshkak se ishte hira e parë për gjitha, mirë po ke një emocioni i veçantë. Për të jërë Mira? Pjesa që më ka pëlqyer më shumë ti, normal që Disney është një vend shumë i mirë edhe është i madh për gjithë, mirë po pjesa që më ka pëlqyer më shumë ti dhe më lanë një mbresë, është pjesa tek breshkat, aty ku hypëm gjitha dhe papritën, do të gjithë qka që nuk e ditëm, edhe një kraci shumë e madhe. Pjesa më e bukur dhe më e mira që ka fillu drën, ka lënë shumë për shtypje, ka qenë pjesa e trenit të Lucky Luke-ut, e cili na ka kthye shumë ku mbrapa dhe ka pasur një emocion të papërshkrueshëm shumë të fuqishëm. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Në këtë udhëtim fantastik nuk ishte se si të mungonte edhe Italia. Venecia dhe Verona ishin qytetet që nxënësit vizituan për 3 ditë. Con l'autoradio sempre nella mano destra un canarino sopra la. Venecia, që ndryshe quhet qyteti i urave, i dashurive dhe i gondolave të ralla, ishte një befasi shumë e këndshme për ato. Qyteti labirinteve i futi në magji edhe Deltinën, Ermiren, Nitën, Dorontinën e Erbinën. Mese,
Lasciatemi cantare. Qyteti Gondoli Venedi, ku i përbër nga 113 ishu të vogla, është ndoshta më i njohur për kanalet e shumta të saj dhe gondolave të shumta. Venecia është gjithashtu shumë e njohur për madhështinë e sheshi qendror Shën Markut, me objekte përallore dhe rrugë të gjëra e rrugisat të ngushta, po pothuaj se në çdo cep ka pëllumba. Ne sot që jemi në Venecia, në Itali, ku kemi vizituar shumë vende turistike, kemi vizituar po ashtu edhe sheshin Shën Marko, i cili është një shesh mjaft i madh, i bukur dhe me ndërtesa shumë të mëdha, ka shumë turist, shumë vizitor dhe na kalon me shumë ndjenja entuziastike. Vend shumë interesant që e vizituam në Venecia ishte shtëpia e shëmtarit të njohur italian Carlo Goldonit dhe ishte shumë interesant e shëndrua në një muze. Aty ishte vendi ku ai ka jetuar, domethënë ku kishte fletur, ku kishte ngrënë buk, gjithashtu ishte edhe një teatr improvisuar dhe të gjitha kukullat të cilat ai ka shkruar vepra për to edhe i ka ndjerë të gjitha të nësë. Di sotto ai miei balconi sento cantare una canzone d'amore. Pas Venecias ato vizituan edhe Veronën, qytetin italian ku luajt vepra e Shakespeare-it Romeo dhe Julieta dhe që mbart me vete legjendën e dashurisë Romeo dhe Julietës. Vajzat patën mundësi t'i shohin edhe më nga afër pjesët dhe objektet që identifikojnë këtë histori dhe mësuan më shumë për to. Për mes Ciceronit ato zbuluan shumë histori dhe të fshehta të Veronës. Kur kishin menduar për Veronën, parasysh ato e kishin balkonin në famshëm të Julietës dhe fatmirësisht e prekën nga afër këtë objekt, të cilit Shakespeare-i i kishte dhënë jetë për mes dramës e ti. Sera di sotto ai miei balconi. Shëtitja në këtë qytet ishte mjaft e gjatë, sepse Verona ka ruajtur një numër të shuar të monumenteve të antikitetit, mesjetës dhe periudave të rilindjes, dhe për të gjitha këto monumente, ato mësuan shumë detaje. Ai nostri mondi ritorneremo, l'antica pace vogliamo fare. La sai, ma dovevo fare. E io ostinata. 5 minuti prima io siamo tutti al palco estremo nella casa mia è un venticello si scoprono e si levano i morti i martiri nostri sono tutti risorti e diga parola bea come vai a su sportea abbiamo vista tanto fea che innamorarmi fa e con ciò senza ciò la reina si dà impegnata qui ultim përfundoi këtu në Veron kjo tashmë është një ëndër e përjetuar plot 13 ditë. Të gjitha fal impenimit të këtyre vajzave për të arritur të dalin të parat në kuizin Evropa 2012 dhe fal projektit të zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë. Pas kaq ditësh kënaqësi, përjetime fantastike e të paharruara, të cilat u regjistruan po aq sa në fotografi e kamerë,
Edhe në mendjet të këtyre 5 nxënësve, hipem në aeroplanin e fundit për këtë udhtim, atë që na sillte në Kosovë. Këtu përfundoi gjithçka nga udhtimi, por sigurisht se kjo kënaqësi do mbetet edhe shumë gjatë në mendjet e Erblinës, Mitës, Doruntinës, Delfinës, Ermires, dhe me shumë burje do thonë, ne kemi qenë në këto vende. Ishte një udhtim i fantastik. Kurse kisha imagjinuar në këtë mënyrë. Se cili vend ishte më i mirë se tjetri? Ishte një udhtim i paharruar. Faleminderit shumë zyrës së BE-s në Kosovë. Faleminderit.